Dure ku duhet telefoni? Tani nuk duhet të duhet. U knaqe shumë me sotë. Sepse tingujt e saj nuk janë vetëm muzikë për veshët tanë, por janë dhe muzikë për shpirtin tanë.
sportet i rrisin fëmijët të fortë dhe të shëndetshëm. Sportet i ndihmojnë fëmijët të kalojnë një fëmijëri të mirë. Sepse piano ajo është një mënyrë e mirë për të kaluar kohën. Muzikore, ëmër bashkëveprojnë dhe lumturi në shpirt në adhurojnë. Muzika është ushqim shpirtëror i pastë dhe të suajshëm.